Një vit pasi shqiptarët u bën pjesë e qeverisjes në Maltëzi, ku gëzojnë disa poste ministrore, zëvendës kryeministrin dhe nënkryetarin e kuvendit, për herë të parë pas shumë dekadash, ata kanë arritur të vendosin standarde të reja në raportin shqiptar-malazez. Kështu shprehet në një intervistë për Vision Plus, numri 2 i kuvendit, politikani Nikol Camaj. Standarde të reja që vend në raporte, jo vetëm të politikanëve, jo vetëm të politikave, por edhe të vetë qytetarëve, dëshmojnë se shqiptarët janë në një pozicion mjaft të mirë për të përfituar, me qenë se edhe vetë Malizia ka kuptuar se nuk mund të hetë kur ka paralitetin që është aty pranë shqiptarët. Në raportet me Tiranën, ai thot se projektet e miratuara në Maltëzi ecin me praktikën e vjetër, duke patur ritme të ngadalta. Për çështjen më të diskutuar, atë të kartonit jeshil, fajin ja faturon Shqipërisë. Kurse ai përket taksës dhe siguracionit që shtetasi shqiptare pagojnë në Maltëzi, ai nuk është çështje e Maltëzi, ai është çështje e Shqipërisë. Sepse akreditimi i kartonit të gjelbërt duhet të bëhet me organizata që bëjnë sigurimin e veturave në Shqipëri e jo në Maltëzi. Prandaj këtë çështje që dikush e bën për hir të monopoleve në Shqipëri, duhet ta zgjidhin brenda Shqipërisë, sepse Maltëzi e pranon kartonin e gjelbërt për gjitha shteteve, pse s'do pranonte prej Shqipërisë sikur ta kishin. Nëse në Tuzë dhe Ulqin, shqiptarët janë në një pozitë më të qëndrueshme, asimilimi në Plav, Guci dhe Kraj ka ndodhur me ritme të frikshme. Ko jo të mira i cilëson Camaj, i cili kërkon që të gjithë të punojnë së bashku në këtë drejtim. Të ndihmojmë sa ma tepër që në Guci, në Plav, në Rrëzhajtë ndigjohet fjala Shqipe, të jemi prezente, të marim pjesë në zgjedhje, konkretisht të ishin zgjedhjet në Guci, subjektet, domethënë Forumi Shqiptar ka fituar 7 mandate, një koalicion tjetër apo një listë e qytetarë që bashkë me shqiptar, 2 mandate, sikur të ishin bashkë do të prodhonin 10 mandate, 10 mandate do të ishin faktor. Kështu kur shkojnë në bisedime të ndarë 2 dhe 7, ai që tregton në politik ka mundësi më të mëlla për të zgjedhur dhe mundësi për të shantazhuar. Për te qëndrimeve të politikanëve të caktuar mes tyre, Camaj beson se për shqiptarët në rajon ka nisur një erë e re, ku i gjithë fokusi duhet të jetë tek antarësimi në familjen europiane.